Sabrija Zeçaj është njëra ndër themeluesit e Hendikosit, që nga vitin 1979 ajo veproj si aktiviste dhe vullnetare palodhshme, me gjithë faktin se si e re përjetoj një aksident që i pamundsoj asaj të ecë përsëri. Një vajzë rritur mes djemve të familjes, do e mos duhej të ishte më e përgdhelur. Sabrija e kujton se gjithmonë ka luajtur lojra të djemve, pasi që tjetër vajzë nuk ishte në familje. Kom lind me 14 shkurt, 1953, pas 4 djemve, edhe nuk kom qenë bashkë adhurushme kur kom lënë, se zakonisht edhe pse kanë qenë 4 djem, si shkin kom pak zu bashkë, po mirë masa ne, na kanë qenë ma e privilegjum janë familje. Çdo dëshirë e imja ka qenë e kështu dhe më thonë e realizushme boni zboni. Fëminin të me kujtoj shumë mirë, si më thonë, ne jemi një kem qenë një familje madhe, mirë po në kom jetu kryesisht me babën edhe me mamën në Deçan. Edhe pushimet i kum kalu në Beograd, të një dojë s'ka pas mi. Kështu që gjitha gjana që jënë konë një andër, për një fmi unë i kom realizu në përmjet njërat nërshme, jo të dojë, jo të me privilegjën e babës. Zakonisht si fmi që ka qefu, kom qenë fmi gjallë, edhe ata, edhe djemë të midës edhe krejt kanë qenë krejt mashti, veç unë e femen. Kështu që unë e kom qenë ajo që kom dashë me qenë edhe femen edhe mashkull, kur se më kanë në përkra, e kom thujnë e rrandë vogël edhe kanë hongë edhe e këto më përshërimi. Dhe më thonë, shkollën e kem pas shumë larkë për këtuhit. Ka qenë në fshatin e Sneq, që dhe më thonë i ki pas, po thujë e se një orë e diçka të mira me botë në shkumë, edhe një orë të ardhën. Që u dushke ndikun me nxesë mu që heret, e me shku. Aja që ka ndodhë dhe ndeqan, kur kom shku nëse kom lëna 5 shkollën, kom shku natë njajtë në shkollë, në më thonë njësni, që dhe pse kom pasë ndeqan. Jeta ka qenë me një farë mënyrë dinamike, ka qenë jetë e mirë, një jetë e fshatit, po shumë e shnoshe e mirë, me ato avantura që sot jënë të dashur, a ma shumë se gjdo gja, edhe shëqnija dhe krejt, jënë konë ma ndryshë, di që konë ma sandet ma tafër, ma të dëshirushme, ma tafërta. Edhe çdo njeri ka qenë ma jafër, ka pas shumë ma pak sene, po ka pas dashni ma të madhe se sot se ekziston. Koha e shkollimit të mesëm do të duhej të ishte pjesa më e mirë jetës për Sabrijen dhe kështu ishte deri në kohën kur ajo pësoj një aksident që i ndryshoj jetën. Unë isha në pushime në Beograd mas klasës 8, edhe atje ish një farë konkurs e më përzgjallën mu në Akademinë e Arteve. Po, kur erdha në shpe, baba, se isha në mes dy, që shme thunë, zjamive, edhe isha mjekësin, shumë e kom dashtë edhe du edhe sëtë, mirë po për me kone artiste, ishtë tjetër shka, edhe merë një farë mundësi asisoj, e më pranë unë. Po, kur erdha këtu, në biseda me baben, të mi spjegu gjanat, atër ishve që nëryshe, para 4-5 vjetë, ka qenë shumë, edhe u largova pja saj, ka qenë një konkurence madhe më shku në mjekësi, u du vetëm 40 shqiptare dhe 40 sërbë, që më pranu, dhe më thonë, dy genera, që më thonë, dy grupe, dy klasë, edhe ishë shumë konkurence madhe, fati deshti, bësa nështë adhe me intervenimin e babës, unë u pranova në stomatologji në Prishtinë, edhe aty kom vazhduë me shëqni të re, me kushtë të reja, me një vend tjetër, po ka qenë mirë, fatkesi, pata një fatkesi, në mes në ndvajzave aty, më ndodhi një fatkesi edhe aty jeta jam e ka marrë kahjen tjetër krejt. Mas aksidentit që më ka ndodhë, ka qenë një të merë për mua, pia andra që i ki pasë, për njëherë ndodhë diçka që ka ti lufton me jetë. Edhe aty të një masandej pas mujve, viteve,
pas të nati të merit, aty në investimev që më bo për mua, jo kine Rusie, ka mos që në interesu për në temi për më më rehabilitu, une përsëri komet e thyme, s'ka pas kush që më ullin karocë. Angazhimi në Hendikos i ndryshoi krejtësisht jetën, asaj u deshën disa vite për të arritur veten. Edhe, si me thonë, profesori jam, doktor Nehat Kiseri Ndjer, edhe kryetari i Hendikosit, marrë iniciativë, të njëse që ka qështë jëmë thyë, qështë s'po. Dhe me thonë, ata kanë ardhë edhe, më një farë, si me thonë, shtytje, edhe si në atë mënyrën që të një direkte, me apën një farë dëtyre, që unë njëva veç me fillu vetën me një që jëmë dobishme, fillum një farë aktiviteti 7-9 për registrimin e persona me nevojat veçanta, për punën që ka mundet me bonjeri me ta, si mundet me ndihmu, e themelu më shëqatën 1983, ku ka qenë, do më thonë, një konë 8 persona aty, si themelu se organizate. Doktor Nehat Kiseri, Halit Ferizi, une, Nifar Avdi Govori, et e tjerë. Edhe, qka ka qenë poenta ma e mira kësajnën, o konë se unë aty ku marë vetën, kom vazhdu mas nej me një jetë te për interesante, që se kësha para më ndukur, kom marë pjesë ngara, ku ka qenë shumë një befasje madhe, kom qenë kampion me shejtarije, kom shku qakën konkurencë mashqive, edhe, dhe me thonë, gjitha ato, qka më kanë metë, si andër e paralizume, i kom realizume për mjetë organizatës teme. Gjatë luftës në Kosovë, anipse me vështërsitë e veta shëndetësore, asgjë nuk e ndali që të jetë krah për krah me mjekët pa kufi dhe aktivistët e shoqatës Nëna Teres, kryqi të kuq ndërkombëtar, gjysmë hënës së kuqe, Handicap International. Ajo dha kontribut të madh në tërë territorin e rafshit të Dugagjinit, sidomos në ato fshatra që ishin të prekura nga lufta, duke i vizituar personat me aftësi të kufizuara dhe popullatën që kishin mbetur nën mëshirën e fatit. Kjo shtëpi është shtëpia ime, ku kom lindë, jam rritë, pjesën më të mirë të rinisë teme edhe të pleshrisë e kom kalun ta, nuk e ndroj me kur gjo, shpesh nështë ta thujmë pse, gjelbrimi, ambienti pastër, gjitha këtu, por me një rëllë të veçanë që e ka kjo, e ka se pikse e shtëpije, unë e kom bo një punë shumë të madhe, duke i faleminderu për krasit e mi, Gani dhe Mollin, Halit Ferizin, Flaka Surojnë, Cilt, ma kanë, si me thonë, për krah kërkesën time, që në atë kohë, kur kanë metë pa bukë, pa atesha, pa kur gjo, e kanë bo një, si me thonë, një përkrahje temen, ku me qindra tona, dhe me thonë, të malit, veshëmbathje, ushqim, gjana elementare, që ka jonë për një jetë njërit, ata i kanë prunë strelcë. Përveç asaj, Hazireka, gazetari i njoftun, ka ardhë me shumë gazetarë tjerë dhe ka bo intervista njërë anonime në shpitemen, që unë sot ka herë kur nala me naj, vizita që kemi bo në përfshatra, natën, pa drita, me bahri gjushnicën të i vizitu në përshtëpia, unë vetë ka herë thëmë, a ka qenë e mundshme kjo, edhe a ashtë e mundshme që unë e kam bo atë punë, kur sot më kthena mas, më më thona, a kishe bo këtë, kisha thonë, është onër. Një kujtim që më kam jetë, pish gjitha ti të meri që kom përjetu, që kom pa, më kam jetë një herë, kur kanë hy forca sërbe paramilitare, kanë ismi kalë fshatin, edhe ishë shpërnda ajo kasarën e ushtrisën në Prapaçan, dhe ishin me do djemë të rije, për një, si me tonë, një, nuk e di sa, me një shifër veç, ma shumë se 50 djemë të rije, me pushë, me armë, edhe ata të arë kënena, në në isha që atje në elë të ndromë, edhe për thonë, ku përshko një bre djemë, a tha,
jemi të shku këta shikë se në hi tenë ka tjën të kallë krejtë, edhe ju kom thonë, kanë hi ko poshtën, i kom shef që kon nara, ju thonë ne, edhe thash, amanet ja ulonë se njini që kërse diqka mas ma leni nonën, ndërsa, nëse kalon pa krizë ma pa kur gjithë, dhije thash se ka me kon regullë dhe mandaj vazhdojnë. I shoh sot e i faliminderoj në unë e Zoti që kom pas atë mundësi, po dhe ata më faliminderojnë edhe më kanë një respekt veçantë për ato që atë ditë kanë ndodhë, kanë mujtë me hupë tri djemë më ratë drejtë për zdrejtë me ta. Ka qenë një të merë, valla, me të rëgu drejtë, nëse kërë më kanë ardhë ata me ato tenka, me ato maska, me ato më të merue, po që fati ka deshtë edhe thash, piksaj shpije, e faliminderoj Zotin që më ka pat mundësi. Kam qenë një njëri veç, që thoi një njëri veç në karos, po kom bu një punë shumë të madhe, edhe më burna ma ata. Me më thonë, më këthy tash, nuk kësha mujtë me paramenu ata, kom përjetu një të mërë të madhe, se edhe në rrugën që në më kanë të bupi këtu uhit, e më kanë kallë shvijen, në tym dhe qanit më kanë re këta të sheshelit, atë arkanit, që ka din ku shënkon, në tym gjakos më kanë markerin, më kanë zbrit me një nonë plak, 83 vjeç bërë rrugë, 7 ditë net të merë ka qenë të në Shqipni, kjo është jeta e luftës, por si të qoftë, tash e më dhama jo kur isha disa gjana, nuk jo në ashtu e i thojnë ndryshe. Pas përfundimit të luftës dhe e kthimit në Kosovë, ajo përsëri vazhdoi të jetë pjesë e Handikos. Që nga fillimi i punës, Sabrie Zeçaj ka qenë përgjegjëse e zyres lokale të Handikosit në Deçan, ndërsa nga qershori i vitit 2005, ajo është menaxhere regionale në PEJ. Kjo ka qenë një rjet i zyreve të Handikosit në tërë Kosovën, e bashkëpunim me nën Tereze. Pas lufte, na e bom rjetin tanë, do më thonë fillum me përkrahin e Handicap International, edhe personave që kanë qenë ata që po thua se kanë marë barën kryesore, për me na përkrah dhe me lëbu avoku për neve, ka qenë Haliti dhe Drita Nukmata, grupi tyne, ka bu një punë shumë të madhe, e kemi pas për krajnë e handicapit e mënyrë logistikës, e mënyrë, dhe më thonë, me gjanat elementare që a nevitit për një funksionalizim të një, dhe më thonë, një punë efikase. Dhe atërë, jënë në hapë diku 13 qendra nëse zgaboj, edhe zyret lokale në për çdo komuna. Edhe ka arë të rejo registrimi i persona, vizitat shtëpijake, evidentimi t'yne, nuk ka pas në dasi, jo kështu, jo është i verbt, i shurët, si ndrëndaun, ose kështu ka qenë personat me nevojat dveçanta, dhe më thonë përgjësi, pa marë parasysh cilës kategori i përkasin. Po, ajo që ka okon ma interesant, ne kemi përkra, edhe me ndirtim, edhe me përkrahje, dhe më thonë veshmbathje, një shkatrim që ka ndodhë mas luftë, mas shumë i ka atakuë njerës me nevojat veçanta familjarë të tyne. Besa dhe shumica kanë pas probleme që, dhe më thonë, kanë metër në rrugave, se infrastruktura ka qenë asisoj e shkatrumë sa për një person që ka qenë pa nevojat veçanta, ka qenë e fështirë limo për ata që kanë pas në familje persona me nevojat veçanta, apo vetë personat me nevojat veçanta. Jam kyqë në Deçan, si, dhe më thonë, përgjithse e për komunën e Deçanit, më ndaj është bo një vlerësim i punëtorve, edhe pikrisht aty me qatë vlerësim, mund transferum, getu kojtë, si me thonë, plëcum qatë testin, u shpalla si punëtorja ma mire e rjetit Handikosit, transferum si menagjere rajonale këtu, dhe këtu këmë vazhduhet gjitha aktivitetet e mija, duke i përkra dhe zyre tjera, por kryesisht jam kone kyqën këtu.
Puna ime ka qenë asisoj se ti o duftë përshka që të gjendjes, do më thonë përshka që materiale, apo financiare, një o duftë a krymë punën, duke falimindru hendikosi që këna ka fësu si staf edhe në menagjim edhe në audit, do më thonë edhe në menagjimin e financave, rritin e fonde, kapacitetet, gjitha ato që kanë qenë aftësime profesionale, një në ka bu matë letë punën. Kështu që ti përshamu në kom qenë drejtoresh, ndeçan, po kom kry një kësisht edhe punën e koordinatorit, kom, do më thonë, kom qenë administratori financave, me një post, një punë ti ki kry shumë punë. Tani për tani, dhe më thonë, unë kam qenë përgjithse për Deçan, Klin, Istok, Pej, edhe këto komuna tjera. Tani këtu jemi, dhe më thonë, si qender, jonë kryesisht programet, pëthuja si me një program të njejtë, është i prepilum nashtën që është në interes personave me nevojat veçanta, po me dita ditës tu avansu dhe ma mirë, tu dizajnu edhe ma mirë, rritë interesimi persona për, dhe më thonë, gjithë kusht meret me atë degën e vetë. Sabri e Zeqaj ka marrë shumë mirë njohje dhe shpërblime për punën e saj. Ajo është shpërblyer si punëtorja më e dalluar në Kosovë. Ka marrë mirë njohje nga organizata jo qeveritare brenda dhe jashtë vendit. Sot çmimet që ka marrë për punën e saj i kujton me shumë krenari. Në ti me gjithmonë mas një angazhimi tam, gjithmonë ka lindë një shpërblem. Apo një diçka që ma ka epe dhe një vullnet ma të madhë, kom pas shumë mirë njohje, kom pas shumë dekorata që kom marrë nga individ, organizatat, qeveria, pushteti lokal, pi gjithë kryne, edhe kanë qenë ato sene që dhe më thonë si kulemi aty në përpjekjev të mija edhe angazhimit tim në këtë fush. Një sen që am ka metën shpirt, ka qenë një mramje, për ditën e Italis, në qendër qytetit, edhe aty, do më thonë, nuk ka qenë bash, si më thonë, nuk ka qenë bash edhe e vogël ajo, për në kur kanë qenë krit ushtria, nuk ka qenë vetëm një ushtri, po kanë qenë në ushtria gjitha shteteve, që kanë marrë pjesë në atë kohë, edhe për një herë pa pritë mas thirë të emë një ytë, edhe e merë, do më thonë, një qek 2000 markë, për një mramje me organizu me femna, me aftësitë kufizume, edhe e merë medale në ushtarit natës për kontributin që ke dhënë për në aspektin bashkëpunimit, se unë e kom bo kërkesat e generali ushtris, për mi prue, duke pasë mas luftesh një farë, si me thonë, një farë situatë shumë e fështirë për një vizit të fëmive. Me aftësitë kufizume ja mërshim 50 markë në atë kohë, edhe mu më lindë ideja, shkoj edhe i drejtona në shtabin general, generalit. Kështu thashë, a ka mundësi më nëjë pru ushtarët edhe këta mjekë që janë specialista, edhe për çdo javë i kam pasë, dhe më thonë, fëmit me nevojat veçanta, kontrolat, pa kur një, do më thonë edhe pikujna pi ekspertve që kanë qenë me renomet boc, edhe aty, ata e kanë po atë angazhimin tam, edhe atë natë ka qenë një natë tepër befasuse për mu, se e kom një vetën shumë të madhe, kom një vetën shumë krenare, qmimi laurat, edhe ajo është një san që, do më thonë, është një knasinje që dëshmonë, dikush, një komune, një komunitet, një strukturë rrëthese e qëmon atë punën tonë, është knasi për mu jënë shumë, që shme thonë, gjitha kanë atë thonjën e vetë, kam jetë në kujtim kur në Ljubljane kam zonë vendin e parë në Europë me pushkë, edhe e ka jetë në kujtim, edhe këto lojnë kujtimet e veta, i kanë atë thonjët e veta, jënë diploma, në shejtari, vendat e parë. Ajo thot se njeriu krahas vështërsive gjithmonë duhet të mendoj për të mirat që mund t'i bëj, mundësit për të ndihmuar shoqërinë. Për këtë, sipas Sabrijes, duhet vullnet i madh, që asaj nuk i ka munguar. Ku faleminderu angazhimit tan. Edhe organizatës time, hendikosit,
une i kom arrit gjitha ato. Çdo gjë që kom dashur e kom arrit, ndoshta se kom arrit me qenë mjekë, që ka qenë ëndra ime, por i kom arrit tjerat. Çka ka qenë ajo tjetra më mirë që më ka bërë më ndihshme, edhe e ndi një obligim se vet e di që shë përjeton se cili, edhe kom qevë gjdo femen, gjithmonë e kom thonë edhe për sëriti, që është e re në fazën fillestare, pas aksidentit, apo djali ri, une kom qevë ato i në mjë e përkrahin edhe gjithmonë i përkrahi, pse e kom përjetu ato vet e di sa fështirë e di që më ka përkrah dikush. E para e kësaj qendre, zonja Sabri Zeçaj, thot se komuniteti i personave me nevojat veçanta në Kosovë kanë shumë nevoj për mbështetje dhe për krahje. Ka kthesa pozitive duke faleminderuar organizatat, jo qeveritare, që merren me aftësinë e kufizuar, por merita kryesore, jo që unë jam pjesë e hendikosit, është pikrisht merita e iniciatorit Halit Ferizi, që ka bënë një rrjet shumë të madh te OJQ-ve, të hendikosit në për tërë Kosovën. Dhe ne, duke avokuar dhe lëbu, e kemi bënë ato që ka okon e pa imaginushme, thymja barijera vëndaj ati vizionit që është vizion negativ për persona me nevojat veçanta. Pse? Para gjukohen. I kanë byllë, nuk i ka jep mundësin me kalzu vetën. Unë e pikrish kom qena jo që në këtë pjesë edhe kam shku, ka ju ku me pëshamull që mund është me jutu vetëm. Pikrisht edhe për ata kom zgjedhë ato, që më do thot mi tregu që mundesh, mi adaptimin e mjetë mundesh ti me jetu vetëm. S'ki nevojë për kërkon. Tjetrën, mundesh me kriju familje, edhe pse të na shumë e keqe, se para gjykojnë. Sabria del çdo ditë në zyrën e saj për të kryer punët që ka për përgjegjësi dhe porosit njerëzit të mos ju mungoj vullneti, nga se duke e dashur punën, kalohet çdo vështirësi.